Trektimi i kafshëve të gjalla dhe mishit të therur do t'i nështrojt një aksioni për normalizimin e ti dhe funksionimin brenda normave që garantojnë shëndetin dhe sigurin ushqimore të konsumatori. Ministri i Vujsis, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Urave të Zeza, Edmond Panariti, thiri në një mbledhi urgente taskforcen që do të ndërmarë këtë aksion dër institucional. Të parë që do të preken, do t'jena ata që trektojnë në rrugë, ku shumë shpejt si që njofton kjo ministri, Do të njësë aksioni për t'i larguar nga rruga dhe për disiplinimin dhe trektimin e tyre në përputhje me parametrat dhe standartet e sigurisë ushqimore. shqimore. Si pas një aktual, parashikohet dheri në konfiskim të produktit dhe prishet të infrastrukturës në bështetse. Në këtë takim ishin të pranishëm zëvëndës ministra, drejtor të përgjithshëm të institucioneve kompetente në Ministrin e Brençme, Ministrin e Mjedisit, Drejtorin e Tatimeve, Inspektoriatin Ndërtimor Urbanistik Omtar dhe Policia e Shtetit.